Okay. Demokraci, dhe një përfaqësim politik. Zotimar... Votoni logo në PD-s. Ku Zotimar ajo shfaqe? Sa po e shpalos programin e tjerë Jon Veliaj? Sepse majsa unë kam dëgjuar, se për arsye që media duhet të transmitojnë fushata zgjedhore, jemi të detyruar dhe t'i dëgjojmë. Tani, Jon Veliaj, unë shumë rralle kam dëgjuar në PES, në njësi numër 6, dje në Mosgaboj në kombinat. Tani ishte në njësi numër 11. Nuk po e dëgjoj të shpalosin në një program, por më së shumti, Sali Berisha nuk del dot nga Rinasi, Ilir Meta është mbyllur në Larës. Tani, këto janë zgjedhje vendore apo zgjedhje politike? Këto janë, unë mendoj... parlamentare. Parlamentare. Po politike do i quajm, se me idejën e politikës që jemi mësuar, kështu që është konvencioni i fjalës është besoj mirë kuptueshëm. Mendoj ka dy gjëra. E para, besoj që Veliaj sa herë ka qenë në për këto pra në njësitë respektive, qoftë të Tiranës, qoftë në njësitë që janë rreth e përqarkë Tiranës, mendoj që ka qenë gjithmonë prezent në një investim që është bërë apo që po bëhej. Pra, në një farë mënyrë ti tregon se çfarë duhet të bërë, çfarë ke bërë kryesisht këto 8 vite, çfarë duhet të bërë dhe kush është alternativa e kundërshtarit. Mendoj sepse mendoj që një nga arsyet pse sforcohet pse e le të themi deri diku e detyron Jon Veliaj që të flasi për Berishën dhe për Metën, është sepse është fakti pamohueshëm që në fund të ditës, nëse shikon kundërshtarin e tij Belin Kliçi dhe forcën me cilën ai ose bashkimin e forcave me cilën ai profeson, ka një problematik shumë të madhe. E para, mendoj që ka një mungesë alternativës, ka një mungesë alternativeve serioze që Belindi apo fushata e tij apo skuadra e tij po ofron për qytetarët e Tiranës. E dyta është e rrallë që të ndodhi që një kryetar, pra një kandidat për kryetar bashkie, mos të ketë ndërtuar do skuadrën e tij për Këshill Bashkiak. Pra ajo që ka ndodhur, me skuadrën e Këshillit, eksakt, pra ajo që ka ndodhur me skuadrën e Këshillit Bashkiak është një skuadër e cila është përbërë nga një mori partish dhe janë kryesisht njerëz politik, të cilët nuk kanë asnjë lloj lidhje me punën apo me skuadrën që do donte Belin Këllishi të ndërtonte. Belin Këllishi po e prezanton një program, po Jon Veliaj nuk po prezanton. Tani të realizueshme apo të paralizueshme kjo? Jo, po se është e rëndësishme kjo gjë. Është e rëndësishme kjo gjë. Se nuk po e themi, nuk e them dot unë këtu, nuk jam ekspertë. Jo, e qartë. Po është e rëndësishme kjo gjë. Pra Jon Veliaj besoj që nuk jam urbaniste, nuk jam inxhinier ndërtimi që të me të drejtë, po. Dhe në fakt duhet i mbetet aty. Duan të dëgjojnë një program. Unë mendoj që Jon Veliaj ka një avantazh të cilin po e bën të qartë me qytetarët. Fakti që ka në 8 vite ka treguar që ka disa pika interesi të fokusuar së punës në Bashkinë e Tiranës. Qoftë ky në drejtim të infrastrukturës edukuese, pra shkolla nënveçare, kopshte, gjimnaze etj. Qoftë kjo në drejtim të urbanistikës së qytetit, kur flasim për unaza madhe, flasim për zgjidhje reale të trafikut. Pra ne të gjithë kemi rënë dakord se ç'ka ndodhani. Dhe neve duhet të japim pak hapësirë mendimit dhe logjikës, se po si dham dështojmë edhe neve. Tani, nëse kemi rënë gjithë dakord që një nga problematikat më të mëdha në Tiranë është trafiku, dhe nëse kundërshtari jo thotë unë do të bëj falas dhe do bëj dhe një vrim kesheshi dhe unë e zgjidha. Tani, këtu ka dy probleme. Ose kundërshtari është i paaftë të mendojë dhe të logjikojë për zgjidhje reale që meriton Tirana, se Tirana nuk është një qytet i thjeshtë me 20-30.000 banorë. Tirana është qytet i cili kur ti flet për trafikun duhet të kesh parasysh që i cili është një qytet që jo vetëm që mbas 2015-s u zgjerua edhe më shumë, po është kryeqyteti dhe ti përveç njerëzve që banojnë në Tiranë, ti ke edhe njerëz të cilët banojnë në Elbasan, banojnë në Vlorë, në Vorë, banojnë edhe në të gjitha rrethinat e tjera dhe i duhet që të vinë në Tiranë. Po ka edhe njerëz të tjerë që jo nuk vinë në Tiranë vetëm për punë, po vinë edhe për shqetësimet e tjera. Pra... Tani gjithë kjo kompleksiteti i trafikut dhe i modalitetit të Tiranës, nëse ti del dhe thua un kam gjetur zgjidhjen dhe zgjidhja është biletë, autobus falas, që nuk e di se çfarë është autobus falas, por le të themi po e korrigjojmë pak transport falas dhe një vrim kesheshi Skënderbej, edhe një herë sa i sheshi Skënderbej është bërë si kryzata e famshme, pra të gjithë duan ta shkojnë dhe ta sulmojnë. Dhe pas një arsye të mirë, dhe nëse kundërshtari jot bie në logjikë kontradiktore me veten e tij, pra thotë unë të ndërtoj parqet të reja, po ndërkohë parku që është ke sheshi Tiranës. Ose kundërshtari politik në këtë rast si Zotit Këlliçi, që është Jon Veliaj, vazhdimisht duhet të merret me programin e Zotit Këlliçi?